Nuk do flas fare për qeshin e ganis, sepse jena balafetru e kena fol, edhe jena shpjegu. Kam thjesht një pyetje për Lumbardin, se tha, jam shtylla e kti, edhe du me di... Ok, unë dhe Kaderi, se po flas për vetën për moment. Ok, nuk thej jena shtylla të njëri tjetri Lumbard, lutëm, mos më ndrysho fjallë. Okay. Kam respektu si shok, e t'kam might offer, edhe m'ke might offer, po kujtove ti se m'përdër mu për lojrat e tuja, lozënjarat e tuja, mos e menë ku. Se nuk t'flas ma, t'u fillu që tani e mrapa. E di shumë mirë se si jam. Nuk je lideri im, as kush këtu. Ej, jam t'u falë. As një nga ju burrat, nuk jeni liderat e mi, as një nga këto grot, nuk janë liderat e mi, jam lidera e vetës time. Ja, kam hy vetëm, do dal vetëm e do luftoj vetëm. Që se t'kam majt ofër ty e Kaderin, ju kam majt ofër se ndije mirë nda juve. Që se ti e përdor atë për lojën tane, për budaliqet e tuja, hiqën nga menja. Se t'kam respektu ma shumë sa s'kër kush këto. So, qa do me than ti që unë jam shtylla jote dhe Kaderin? Po. Tim, qa? Dinja, ba me... Po, Kaderin njërë tani... Po. Kuq. O, Lumbard. Do me thënë që vërë, do me thënë që kam forë. E pas ka kuptu kjo, Albin, të gjoj e tash përgjitë. Se ditë që ka pas kuptu une, Albin, e kina një qëqni prej ditës parë, edhe kjo e di mbëllë mirë, do me thënë mos kesh, sepse nuk i nevoj të ashtë me të rrë. Të kesh si e të dollë, vjetë të dollë. Jo, jes, jam të dollë, po si mështë të përshkërë. Gani, qësh është të dollë, dhe jesë, sepse është komendim e së Albit edhe ti. Qështja që shdu me spiku që cenë është normal që si cile e ka ka një shtyllë, ka një shtoqni, dhe më thonë që i vynë këto mbështetje ka njerë, kur ki qështje emocionale, edhe Albi ka qenë keqë për shemë një natë, më ka thirë në 5 më nëgjesit, hajde qumë, dorim jashtë, folmi për t'i shka, që si sene jam për mu shtyllë, si kur nëne për ta, edhe kjo për muhe, kur t'jam t'u folmë, kur jam t'u bisitu me ganin, normal që i tham i kam shtylla, kur t'u folmë kjo me dikan tjetër, më në lirish me thonë Lumbardin e kam shtyllë, se që kjo është shëqnija që mbynë, edhe është për me shëqnija vërtit, edhe me Kaderi njëna shumë e lumë dhe që është pjesë e qësaj shëqnijës, e këna një energjit mirë me një farë mënyre negative që kjoj komend, kur fare s'ka të bon, që t'a ja besën, edhe që kjo fjolla e me fjolla. Po, Dini. Dhe Kader, përgjigj. Oke, thjesht du me ditë, sepse këtu fjallë dalin ndryshe se si me nosh mi i thanë. Nga njëherë dalin matë dvrashta, nga njëherë dalin matë buta. Edhe këtu, si doli kjo fjallë nuk më pëlqej, se këtu njërzit, nejse, unë nuk i dëgjoj gjithë se që a thojnë, o, Lumbardi do me të përdor këtu aty, ose Albi do me të përdor ty, nuk dëgjoj tjerë. Unë e respektoj edhe ja besoj fjallët dhe rinë pikën që kjo ma pret besën, ose unë këti, varet kush del këtu kundra një një tjetrit, thjesht du me desha me e pyrë, edhe mu së sharu, edhe tani e mrapa unë i kam dy sy hapë, do kem 10. Pa tjetër.